Sa të I komandante Liku. Ne janë një tjë raportaj se ushtria jonë privatër farë është në gjendje gatishmëri dhe me moral shumë të lartë. Ju raportan zavendës komandanti ushtrisë farë. Me lejoni t'ju prezentoj komandantin tim, pra zëtri, komandanti! Visa jo, he burr, e t'u rrit njera, po shë hajnin, e gafë gjallë si ki pasmi në lima, po apo simtar, me t'a mos blanë t'u kësë ty. Nuk na u pashru, nuk na sem pa mo, u po këtë avase më kohë zvisër për burr. Fakt. Po djekë e zvisër më do këse si ku me hinë kamaran zvisër, bre, ej. Qashtë. Valo popull, s'ka me lonë rrugë pashtohet 6 mujnë kohë gjatë si kënë njeri. Ma 6 mujnë ka me njës një autostatë për honë me shku shqiptartë. Po bota, që ki? Që ki, mëne? Plyç! Nona! Qa nona? E ka I delta? Normal që ka I delta, ja ka qua asfaltin dhe shpis, non zone. Ma dhe po dhe, pisi ka shlu asfaltin, e pëtin? Po! Për 20 minuta për shkejtë në ule. O, ule për 10 balohi. Se asfalti mire e ka të vjetën, që ka të ashtë ma asfalti që më kom me disë Amerike për buru për Kosova. Qashtu. Ma s'faj kare. A që akrim për I kom? E meritan. A? Pa, ola. Dhe e fatë. Ti mërë të në zemra Qena shtine I asfaltin mrena Qena shtine I asfaltin mrena Fatmi roga këmi shën kater jo ka Fatmi roga, knishen kater joka Ti në thënë asfaltin me gjashtroka Ti në thënë asfaltin me gjashtroka E u halas go, bre! Kuh! Do një gjeshtë të tu. Që the? Një gjeshtë në ka dollë. Erë, erë! Muzika. Për mirë për këtë e shëmre. Ev, ty të këtë e fshin dresit, ha! Ja, tupin e ka mis, për të gjenie ka tupin! I, për një me kriministër! Nona ka me bu një spektakl me zgjedh Mister Kosova, për vjen me mërë pjesë! Inderuari, zavendës komandant, unë do të marë pjesë të nona jote. Kriministër, valë bu, ha ti marë pjesë edhe une! Por, ma mirë të them, në spektaklin e në stende, por, nëse më garantohet vendi por, e më rritoj, jam facë, kam kravat kuqe, jam kryeminister, kam gishtin, respekt! Jam më stani se këna me zgjedh Mister Kosova. Jo, kryeminister I Kosovës. Aha, oke, drekër. Zatë një komandant, më lejo një tjura për tëj për të arriturat e ushtrisë rëfarë. Filla! Si që kemi thënë, ushtria rëfarë është të këndërtuar ka zemi në ushtrisë me tullat cilkaporit. Ta thefë si pyfë!
Për arsye se verës vlat dimrit nxet, ushtarcnjerë të çka po bën mëna hiç, edhe kemi arrit deri në katin e dytë të kenë rrafshu komplet. Kështu që kazerma jon do të bëhet e madhe sa Universiteti Fama, ku mund të studioni? Ekonomik, juridik, shkenca politike. E të tjera. Andaj, para se të vazhdoj seancën parlamentare, i nderuari zotri Limaj, ne e dim, keni luajtur një qasje të rëndësishme, ne e çmojmë lart punën tuaj, angazhimin, kontributin. Andaj, qeveria ju shpall dhe ju dekoron, ministër, me suksesum dhe i të gjitha kohërave në Republikën e Kosovës. Respekt, zotri Limaj! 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 Se fur. Tak zoni, ta festoni. Andaj, edhe her, fitore, suksese, punë borë dhe përkushtim, zoti Limaj. Respekt! Andaj, qytetarë të Kosovës, ne kemi thonë një jotë madhe 2 milionqe, ku ben pjesë o zoti Limaj në ta. Dhe e kemi kundërshtuar në gjdo pikë planin e Ban Ki-moonit. Andaj, ne, si qeveri e Kosovës, jemi të përkushtuar në këtë qeshtje. Andaj, vazhdoj me seancën, nëse ka kusht me përkëthen këtu. Po mërë qek? Spo, mërë besërbesh se s'po di mi e më zbajore. Po të një qa përkëthen. Nuk po di e të djallë mirë. Po duhet me përkëthi, komendant dyqysh, hajt. Inderuari kryetari prallës me tupan. Inderuari Musafir. Të nderuar deputet kuvendit prallës. Inderuari dhe shumë i respektuar kabinet qeveritar. Respekt. Posë presetika i Savezna i prasku me Gugjuma. I toja i Abandjiu. I kabineska qeveritarska, dobroveqe. Andaj, kërkoj edhe njerë nga presidenti Tadić. Leta din edhe njerë se kufiri i Kosovës ka qenë dhe do të jetë drejt e molla kuqe. I... Tadiću, tati da radim i granicu, tvoje i mola i cecu. Edhe në këfë shumë gjallë kena mi hangë që të mëlla se tëna që nga. Taci, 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 taci. Por, edhe i herë kërkojnë nga EULEX, që të shtrinjit edhe në vendet e banuara me Serbë, leti kundërshtojnë udhëhecit e tyre dhe gratë e tyre të fikauta. I, qeveri ju, toje EULEX-a, i shtrir ju, i si pruzhena serbskum. I, i, fiki fikaka. A që s'munit mushtrin e uleksi për mi krejt serbet, si që tha dhe kryministri, indihmaj me dhe ne. Andaj, asë një milimeter e teritorit Kosovës nuk i takon me Serbis, hamomin i takon. Dhe që është më rëndësi, nuk i takon pra teritorit Kosovës, nuk i takon asë një fjek floku. I milimetrëskra, i teritorska i Kosovë nika da Serbiju, i jedan qim ju tu e sve Serbiju. I bajthire Rade Trajkovici, qëre, u le pa krytë që ti në serve Serbiju, se vëdinë që asë në shtatonin së në fletë, ata aj pumba gëma që frim pumbat. A di që frim këtu, fik, fik, fik të frim. I... Tvoja Rada Trajkovićka, i svoje tu kërvesku i pom pativanje, fik, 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 fik! Andaj, edhe unë ja them dy fjallë Radës. Oj, Radë, oj, nana Vichit! Meru pak me ljopë tua, mos i lene për arat shqiptarve, se? Ti mjeli në shqiptar t'i shkosi! Rada Trajkovićka i Murica,
I toj e s'po shqiptaska mjelu vani i kulostru. Andaj, ne si qeveri, si kriminister, e kemi aprovuar, miratuar dhe zbatuar 4 pika për shtetin serb. Andaj, pika par i përket presidentit Tadić, ngoje Tadić! Andaj, kërkojmë që ti me nuk takon të jesh president, por të preferoj ti blesh një dy lëp e tri të shpia, por kujdes, mjeli mirë. I Tadiće, nika taj predsjednika, i tvoje bulica mi je ljubanju dobro. Hajde, hajde, në mojt, hajde, në zonë, shë kam e qky, kam e qky, si nik. Por, ne vazhdojmë me pikën e radhës, pikën e dytë, e cila i përket ministrit jashtëm Vuk Jeremić, ngoje Jeremić, o pasha familjen, me bombet në zonë Kosovë, Thupër kemi të rejt, detë pështon pika pika. Dhe ku të shenë ona jote, nuk kam e të njoftë, o fikan, o i fikt. I Rastovanje, i Kosovo, i të foje thupra thanu, i pështon e vanje shuru piki piki. Hajde, hajde, Jeremić, ta mojt, hajde, ojtë në zonë, fshë, kam e të bo, ushë, kam e të bo. Në që? Andaj, para se me vazhdu pikën e tretë, unë po shkoj me pakujt klokoti, te cilin ujë, bab dhe bab gjyshe ka pi, por e ka pi edhe Brukseli, edhe Washingtoni zyrta, respekt. Andaj, ne vazhdoj me pikën e tretë, kam dëgjuar që në Kosovë do të arrinë ceca, por, kanë me të këput shqiptarët nëse të gjojnë Kosovë. Them të drejten, nuk kanë me t'i gjithë as kratë, as konë ku kanë me të shku. Cecu, i ne me të se pardhush Kosovu. I svetu kam gahu. Hajde mëre, hajde mëre, hajde, hajde, hajde pash familjen t'i vjenë. Kje ka t'irë. Andaj, ne vazhdojmë me pikën e katërt. Andaj, unë ja kumë kushtu një kongë, shtetit Serbë, Serbis, oj Serbi, e mjera Serbi, fatë me limen për balë e ki. Andaj, oj Serbi, ti ke qenë një ljopë e ronë, kretë burat e Kosovës të kanë kajtë atë. Nën? Nën. Serbiju, i tvoje Serbiju, i majku tu jebem. Muzika! Muzika!